Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësime publikoi studimin e fundit në konferencën Statusi i ekstremizmit të dhunshëm në Shqipëri, ku veçohet se ai mbetet ende i pranishëm, ndonse shmangu rreziku i madh prej forcimit të ligjeve dhe masave parandaluese. Megjithatë, thuhet në studim, disa individ, shumica të papunë, të rinj dhe të përjashtuar, mund të cënohen nga ekstremizmi i dhunshëm për shkak të varfërisë, mbijetesës dhe shkollimit të pakët. Në këto kushte të vështira, thuhet në studim, ata mund të justifikojnë përdorimin e dhunës për të mbrojtur të drejta dhe liritë e tyre përballë elitave qeverisëse të perceptuara si imorale dhe të padrejta. Studimi zbuloi se ekstremizmi i dhunshëm fetar ngadalë është zvendosur me ekstremizma të tjera si ai politik. Studimi që ne jemi duke prezantuar, sot, evidenton se shqiptarët janë më të shqetësuar për ekstremizmin politik sesa për atë fetar dhe nacionalist. Studimi sjell mjaft sensibilitete për t'u adresuar, nga cilat mund të veçonim mungesën e mundësive socioekonomike, gjendja e demokracisë, forcimi funksionimi i shtetit të drejtës në vendin tonë. Të anketuarit pohojnë se në komunitetet e tyre veprojnë më shumë grupe dhe individë ekstremist politik sesa fetar apo nacionalist. Mbi 27% e të anketuarve pohojnë praninë e individëve apo grupeve që nxisin ekstremizmin politik, por më pak se gjysma e tyre, mbi 12%, pohojnë praninë atyre që nxitin ekstremizmin fetar, edhe akoma më pak afro 8% atyre që nxisin ekstremizëm nacionalist. Sipas sondazhit, mbi 44% e popullsisë mendojnë se sistemi politik në Shqipëri është i padrejt dhe duhet të ndryshohet edhe me dhunë nëse është e nevojshme, dhe mbi 35% thonë se njerëzit kanë të drejtë të bëjnë vetgjyqësi kur u mohon liritë të drejtat nga institucionet shtetërore. Some existing factors and vulnerabilities related to the socio-economic situation, corruption, rule of law, and other issues represent a risk for radicalization and extremism. Disa nga faktorët që bazohen në situatën socioekonomike, korrupsioni, zbatimi ligjit dhe çështjet e tjera paraqesin rrezik për radikalizim dhe ekstremizëm të dhunshëm, ndaj duan bashkuar forcat për ta luftuar këtë dukuri, thanë në konferencë Brian Beckman, përfaqësues i ambasadës amerikane në Shqipëri. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbeten të angazhuara të luftojnë ekstremizmin e dhunshëm dhe ambasada amerikane në Shqipëri është për krah shqiptarëve për të luftuar këtë dukuri, tha ai. Edhe pse kanë kaluar 30 vjet nga rënja e sistemit komunist, Shqipëria mbetet ende shumë larg sistemit të një demokracie të konsoliduar, thuhet në studim. Në 5 vitet e fundit, efektiviteti dhe llogaridhënia e parlamentit dhe qeverisë nuk janë përmirësuar, gjë që ndikon në besimin e qytetarëve tek qeverisja dhe shteti ligjor. Korrupsioni i përhapur dhe pandeshkueshmëria e elitave me lidhje të forta vlerësohen si nxitësi kryesor politik për ekstremizmin e dhunshëm. 80% of Albanians indicate that in the area where they live there are many households or individuals. Sipas këtij studimi, 80% e shqiptarëve thonë se në zonën ku banojnë ka shumë familje apo individ që nuk përmbushin dot nevojat bazë të jetesës dhe se shumë të rinj kanë rënë pre e sjelljeve të rrezikshme, thot autorja kryesore e studimit Leonie Vruchtmann. Gjithës kryesor të ekstremismit të dhunshëm shien varfëria, izolimi, papunësia, fragmentimi dhe përjashtimi social, diskriminimi dhe ekonomia e paligjshme që sjellin zhgënjim ndaj sistemit politik dhe ekonomik. 6 vjet më parë, 144 shtetas shqiptar shkuan për të marrë pjesë në zhvillimet e dhunshme në zonat e konfliktit në Irak dhe në Siri të motivuar nga ekstremizmi i dhunshëm. Mbi 47% e shqiptarëve thonë në anketim se nuk do ta kishin problem që familjet e tilla të rikthyera të vendosen në komunitetin e tyre. Duke menduar riadisimin e pritshëm të shtetasve shqiptar nga Siria dhe reintegrimin e tyre në shoqëri, studimi sugjeron të vazhdohet me përpjekjet për parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm, duke zvogëluar hapësirat ku veprojnë grupet e tilla. Për Zërin e Amerikës, Ilirjana Golli, Tiranë.